O Gloria, o Gloria, a di se kush vjen sot? Po si nuk e di, i vetmi që nuk di gjo këtu është Maloku. O Faik, a di se kush vjen sot? E ti, vjen mësuesi punës me dru vjen. O ta huje, ribiti pidoje, se për të kapaca, nuk e di të ta. O Gloria, i ke përgatitur ato që kemi pasu për të përgatitur? I kemi përgatitur, i kemi përgatitur. O, po sot vjen, a i mëj bukri, a i mëj miri, kja hungësha shpirtin me dzatzi kja hungësha. Po, vjen a i, a i mëj forti, më potenti, a i vjen, vjen, a i vjen tu. Po shë është ki impotent ma që do vi. Po jo, më jo. A ke përgatitur? I ka përgatitur, atë që kemi pasu për të përgatitur. Po ti Faik, i ke përgatitur? O, do ma thoni kush do vjetë u thynë mes aty? Jo, ta shikoj, ta shikoj, sa jërdi. Sa nuk të gjohet? Erdi, më duket. O, Gloria, erdi! Po, erdi! O, qa që jeti? O, qa që jeti, pëjtëpore? Të ta puth pa kokë në si akullore? Bravo, Gjaxhjeti, atë preki qik që ti them shoqeve kam prek Gjaxhjeti Ramen? Bravo, Gjaxhjeti, bravo, kështu të bëni, kështu të bëni. Si të bëni, më si të bëni, a si të bëni. Të bëni... Ama si të bëni, si të bëni. Ama, që... E lasë si të dhimë, s'ka që të posë farë. Des, fajkës. Të bëni të dashur, të mirë, të urtë, adoni njëri tjetë. Bona, si të bëna. Vedem që ty mos bojnë a jarë e bi. Kujtes, Faik, kujtes, Faik, kujtes. Se që ka që hidi, një riu prej të borët, të ta putë pa kokën si akullore. Ajde. Atë preki që këti që ti thëmë shoqeve që kam prekëm që hidi ramen? Po ti, do më prekëshe? Unë më mirë, putë qenin e komëshia sa sa të prekë tyre. Po qa tjeti, nësa gjërat bukra kemi përgatitur. Kemi përgatitur? Kemi përgatitur? Po, tërgoja Gloria të parrudha në bukur që kena po për qa tjeti ram. Kjo është parrudha ime. Po. Bravo, të tjeti, bravo. Edhe të timen, Gloria. Edhe të timen. Kjo është parrudha Freudit. Po. Ka përgatit edhe unë ti parrudha për ty. Ti tërgoje? A, Malok, tërgoj. Ja, ti tërgoj unë tani. Ui... O qëqiti, për neve të qëqiti. Mos më bëve nerva. Mos qëqiti, mos. Ti e për të shenë vetë mërë Maloq. Ali këtë. Mos prek me dorë se një sokollë në dashin. Gjaxhjeti, qa do t'jergojmë Gjaxhjeti t'ashti Gloria? O Gloria, qa t'jergojmë? Gjaxhjeti, a t'apëj një pytje? Bëje. Pse t'kanë ka qinat ty? Më kanë qinat mu? Nuk më kanë qinat ke qinat. O Gjaxhjeti, a t'apëj një pytje më mirë? Pse s'kapi policia atyre kur dole ti me sëpat që prejva të shtyllën? Pos m'kapi se kisha akoma atë sëpatë në dore dhe ja thyja në mes policia. Mirë. O Gjaxhjeti, a Por nuk kam marrë. Po mund ke marrë në njën... A ke marrë. Kam gjenë 2 vjetë shkollë, kam gjenë. 2 vjetë kam gjenë. Mirë, Gjaxhjeti, mirë. 24 ka... Mos bëjkësh, o Gjaxhjeti. Mirë ta përri, vetë nga spove. Gjaxhjeti, a ti të regojnë pra ca vjesha që kena po... Kemi përgatitur disa poezi për ty, pas ke kemi përgatitur. A të resitojnë në para? Të resitojnë në para. Gjaxhjeti. Lala, lala, Gjaxhjeti Rama, o sa i mirë që jeti Gjaxhjeti Rama, ku hy ti nuk hy doktori. Ata që më dhunë atë, Gjaxhjeti atë poezin që kam bo për ty. Gjaxhjeti, e ke gojen me sheqere dhe me kos, jep ja një lukë Gjaxhjit Fatos. Bravo! Ata që më dhunë një, dhe unë. Gjaxhjeti, kujtës më slapi suvaja. A, si nuk kam një gusht fuqishëm. Lullbashës. Si gjenë gjatë që bravo. Lullbashës. Lullbashës me janjesh mund bal. Ta shofi si drirë nga gusht i palishëm. A unë të knoqim të bëpal. Bravo, shumë. A ka tim, a ta themi dhe unë një. A suje, suje. Ka bu për Edi Ramën. A ma Maloq, suje. Kujdes, Faik, tjetët bukur. Kujdes. I marim Edi Ramën e gri. Socialista! Oh,
Xhaxhedi, u vrave Xhaxhedi. O Xhaxhedi, a ta bëj një pyetje? A rre Lulzi Bashën ti? Lulzi Bashën e thynë mes, o thynë. Po së këllu tashin, a rref ti? Po lese, je i vogël për të. A me, a rref apo jo? Po je nuk i kupton se... Si si ngejë si i dhimë, qka qa të farë? O Xhaxhedi, të bëjmë një lojë, të bëjmë një lojë. O Xhaxhedi, ta bëjmë një lojë të bukur? Po. O Xhaxhedi, është një lojë. Unë kam bërë me Vera Grabowskën edhe me Xhaxhedi këtë me Sjurra, Xhaxhedi. Është rritur Xhaxhedi. Po lumë kalamut me, lumë me kalamut. Hajde. Futo ti faj se ti e katunar. Futo se ti e katunar. Jo, se futam unë. Po futo. Atë katunar. Futo ti faj, futo. Se futam unë. Futo se ti e malo, futo. Se do hidhem unë. Do i kalati branç. Se mos i dhëtej pa mos i çata. Hidhem unë. Po. 1, 2, 3! O, mi Gloria, sa i erën du! Sa gishta e në këto? Sa gishta kam aty faik? Po timi nuk e këtu larte? Jo, e se i gjati! Do bëjmë një lojë tjetër. Por nuk luma loku. Jo, nuk luma loku. Hajde, shtim kompanjeshti. Kompanjeshti 20 leshti. Hajde. Kompanjeshti 20 leshti. Leshti. Futi qik. Ma loku nuk luma. Nuk luma loku. Maloku. Ja, si ishte maloku, Nuk du maloku, ha? Maloku, se e pash, maloku! Jo, Hajde, lozim. O Xhaxhedi!